cila përfime lejon robotin përveç novës, jam plot, po një këshill di më jap speciale për këtë ne. Domethënë se përfirma tash ka nis më bon dy pjesë. Mundo. PropFirmave. Domethënë mas pari vetë përfirmat create, funksionojnë me sistemin sa ka shitje çfarë paguajnë. Domethënë këto do me pas qartë, si bazamente kanë qëta. Ta ftoja ka nis mundon 2D, ka nis mundon standarde. Kjo standarde u konë me 2 faza, ka lejnë 1 fazë, 2 fazë, 3. Ta fmena kësaj kime 1 fazë, kime 2 faza, kime 3 faza. Ta mi me kalu 1 fazë, 2 faza dhe 3 faza. I kanë bo ofertat ndryshme. Edhe ki tjetrat që janë me high frequency trading, ose në më thonë ta lejojnë me kalu me HFT. Këto që janë me HFT, me high frequency trading. Në më thonë, high frequency trading është një degzim tjetër i ri që ka fillu me dalë, për shembull Nova, Fasti, Cortana, Infinity, ka tjerës, Next Step Funding, janë do, me lista, i përmena lista. Këto që ka të bojnë? Këto një farforme është gati, si me thonë, instant funding, një farforme ty të lejen me e përdorë një farë roboti, që e kom postu falas një tuba atë, edhe ti automatik del reale me qëta. Tashti, nga një me vëmendje mirë. Te qëto rastet me 2 faza standarde. Këtu, një statistik që e kam postu, 3 payouta bohen prej 100 blerjeve. Në më fitime këta përfirmat kanë maramenë se qëta. Te e dyta, që është high frequency trading, këtu kemi ma ndryshe, për shkak se këtu nëse 100 veta blejnë konton, automatik 100 veta dalin reale, automatik. Ta si modeli i biznesit është pak ma i rrezikshëm se sa standardi. Standardi është si modeli i biznesit që fiton për firma shumë e madhe. Po kjo është të tërhek shumë vëmendje të madhe. Kjo është të tërhek vëmendje ekstrem të madhe se pi blejën e 500 euro, po dalë reale me njerë. A këtu pi blej, valas dia, kaloja, se kaloja, di këtu dush me blej, një 4 herë dush me bleja, 5 herë, dhe i ta kalon. A këtu me të parën e kalon. Tafti, si modeli biznesit, automatik, që kjo, duhet marketing e vëmendje me bon publik shumë ma tepër me të pas hyra, që mi u pagu ma letë. Tjetra, kur del në reale, i ki regullat, i ki shumë ma të fështira, ma të ronda, për fillestar, po folim. Se për mu nuk janë të ronda, as një pik, as për as një person që i ka 2 vjetën Forex. Apo kuptan. Plus e thot marrin një lotin konsistencen, do të pojnë në përlajme zbën, do të qesin thojnë në përlajme konsistenca, këneja, neja. Edhe këta në kohën thojnë, valla regullat e këqia i pas ka qëja. Nuk bën mua në ku. Bjo ka dhe qysh me i shfridzu qëto, qysh me i shfridzu ato tjera. Se këtë janë njësej, në fund fundit, këtë janë për firma. Këtë e kanë modelin që sa ma shumë shitje që bojnë, aq ma shumë pejata japin këta. Këtë modelin njëjtë. Për ka njësë mundohen 2 djetë. Pse? Se ti që to, kur ta blen për shembull 500 euro, kur ta kalon fazën ta ty sti kthejnë parët. Edhe këta se më thonë 500 shitjeve, që ato parë i nalin për veti. Edhe kush delen reale, pi që ato në realeve këta i paguin. Po tafti, nëse dalin krejt profesionista, dhe dalin krejt mirë që to dështon biznesi. Edhe janë isin, nuk ti qesin parët anë kohën që si parë sanë, a i pijat si sanë. Po foli për krejt firmat. Krejt që janë me robota. Nova në më sekshoni, se Nova është momentalisht ka hyrje ekstrem të larta. Se edhe aty ka marrë koha që ata kanë me nalë. A ki pa që thojnë jo me një prill, jo me një janar, jo me kështu. Pse se e shojnë që si model është i rrezikshëm, edhe dikur e nalin bon firmë standarde. Apo kuptani? Se dhe me një prill e keni momentalisht. Na shtyna 5 një muj 2. Se varet, si pas kërkesës, varet tash kjo që shë menagjojnë ata mrena. Në më nuk bë me njësë në atë kutimin, valla, kështu ashtu. Tjetra, këtu, që shë ceka, këtu në moment që ti delen reale, ty ti kthejnë parët. Për problemi është që, do më thonë, prej 12 shitjeve, afërsisht, vetëm një njeri del në reale. Ama tafti, pi këtë njerëzve që dalin në reale,
payoutin e parë, do më thonë, këta kanë një farë triki shumë të keq, se pa bo payoutin e parë, nuk ti qesin paret as kthimin, refundin që ta bojnë. Edhe kështu që ti duhet me bo payoutin e parë që ta më këta me ta bo kthimin. Edhe problemi është që njerëz që dolin reale që to, një statistikë që u konë my Forex Fundit mamoti, dhe ke vetëm një prej 30-ve e merr payoutin e parë, masi del në reale. Por në statistik overall total, 3 prej 100-ve bojnë payoutin e parë. Pra si model, këto janë më të qëndrueshme. Po qoftë rreziku i kësaj për firmave standarde, është nëse një njeri del kështu që, edhe i bën 7 payout rresht, një mas një, shohin që një njeri vëllon veç ka i qëtë minus, vazhdimisht, qëti njerit shkon stafi, për shembull i FTMO ose kujdo kaft, s'ka rëndësi, ja bën një kontroll speciale mënohet me e kap dikon. Kur s'ka ku kapet hiç, apet ligji ja lejon thotë diçka s'po të kapem hiç. Mund ka ndodhur një rast special, ka më konë një video speciale për që rast ka me fol. Pro, e mira është që dejnë 6-7 payouta, që të që 7 payouta i nxerr për probleme. Shlirë thëm dejnë 50 euro, nafta nuk qesin të lashe. Momentin që i bën 50 euro plus të heqe, që atjere ki probleme, si ti afroz 50 mishës, overall payout, se cilën firmë standarde, ki me anis me pas ka pak probleme me ta. Pse ki me pas probleme? Logjika është e thjeshtë. Logjika është, ka dalë se një njeri ka fitu 50 euro, unë e duna 50 shitje me i bo, që me pagu vetëm qatë njeri. 1.000 euro, do më thonë. Ade po foli kontot 200.000, 1.000 euro shitje. Mos folim kontot 100.000 që 50 euro. Do më thonë, 50 deri 100 shitje duhet me i bo për firma standarde, që ty me ti pagu 50.000 euro. Edhe që ka boj, normal që ta vjen një kontrol speciale edhe i kapet njerëzve cilë janë konsistent. Krejt firmat, krejt pa përjashtim. FTMO-n dhe i dikon, edhe ja di me të kap, edhe ja mu më ka kapër ndryshe. Më ka qitë regula speciale i kini pa, nësa postima atje. Besoj që është e kjartë që është të funksionojnë për firmat. Kështë që, une i kësha sugjeru, i kësha këshilu, edhe ju thamë, fundit, inshallah keni qësi probleme të për firmat standarde, po në moment që vjen dita me pas qësi probleme, apet dije që është mirë puna. Atëherë dhe më thonë i bjen që ti e me një pikë ku je traktar mo që ka do që të prejkë veç ki me fitu. Pra një farforme, Llogarit një gjithmonë që këto senet kanë më ndohë, refuzimet kanë më ndohë, gjithmonë Llogaritni. Mes mjë ja pare, të me buksi, të lashe, tjera. Qëto prejt një gjithmonë, pi kejt firmave. Po, normal që edhe pak ma shpesh mundët më ndohë të kja tjetër, se këtu është një model pak ma agresiv, këtu është një model që këta fitojnë ma shumë, po kanë shqitje ma pak. Në më thonë, besoj që e kuptu të kejqit pjesë, ta është i profirmat, mos prit një koreksi 100% prej profirmave. Pra shkak se profirma prej brokerit, qka dalën? Brokeri normal. Brokeri për shembull në ICO market, brokeri është për shembull ICO marketi, për Përstoni, janë firmat normale, ku ti depoziton paret tuja reale, edhe normal që ti nëse i kishti për shembull 10.000 euro tujat, ti normal që 10.000 euro s'ki qare pa i tërheq. Brokerat janë të rregullune me ligj. Brokeri është i rregulluar me broker, me ICO market, me firma për Përstoni, këto që janë ti kiku ma ankof të shteti australian, se ato janë brokerat shumica janë me licenca. Për dhe sa kanë licencën e shtetit, o ndryshe. Pro firmat s'kan licenca, asnjë. S'kan regulacione, asnjë. Nëse këto bojnë pa drejtësi në fund, që da payout i 7-8, ose janë atë, këtu s'ki ku ankohesh. Po së gjejim jam ashtë jo, qa me bu? Mi shfrytzu pro firmat, që shkallzova, shfrytzoni, sot mëni, strategjit i keni speciali videot e dyta të zëbës, që shme i shfrytzu që to, edhe shfrytzoni mirë së të pro firma dhe mbledh, sot të egzistojnë mbledh një pare, as më sut një komi i të marketa, heq. Po veç shfrytzoni mirë që shduhet me strategji, me plan, në pritni që kanë mëndohë të sane, edhe në fundit, me bo më mshel dikur krejt qëto pro firma, mi kap në i shteta, në i legja, në i san, këtë pare që i keni fitu, kur doni më një më këthy të market. ICO marketi që ato është, që me 8 vjetë e diun e që është, plus edhe para me e sa konë, më thonë. ICO marketi, licenza, aty s'ki, aty ki liq,
aty do më thonë avokatin e çon edhe avokati me gjyq përgjigjen. Do më thonë aty s'ka këthi, jo payout, jo IP-at e njëjta, jo kësi, jo si s'ka aty. Jo i ki tregtit e njëjta si dikush e këne s'ka ndë për brokerën normal. Sa ata dhe vetë ofrojnë copy trade dhe sana, do më thonë si mundësi. Do më thonë se këto janë të regulune, janë regull, tafti. Kur mundet me ndryshu loja mundet me ndryshu nëse regulacioni vjen edhe bëhet për firma, gjë që nuk i dihet, gjë që edhe është të pas një farë shprejse, për shembull Oanda veç ka nis mu hi do më thonë këtë farë sistemi, me hi Oanda është njëjtë si me hi të marketi, do më thonë ka nis edhe pak brokerat mu integru kada dale me këtë formë, edhe regulacioni nashtë të bëhet mas i vjetë të dyja i zëtë dikur, po që është ideja paka shumë, nuk e di sa është gjatë videoja si video, se jemi jam edhe live të spjegu, është të prejnë e prej live-it, këtu që në ndjekni ma shpesh në për live, se e keni ma mirë në qëtë, mësoni për dit, edhe qëto fjale ashtu këtu për dit i kumbo. Këtu që i përshëndes, edhe kaloni edhe suksesit sa ma shumë.